Duhet kemi parasysh se dështimet e jashtëzakonshme në këtë sektor, pavarësisht nga premtimi i tij se dhe premtim personal se brenda 4 vitesh do të garantonte 24 orë ujë për gjithë qytetarët shqiptar, është spektakolar. Pasi niveli i humbjet, pra ujë për cilin nuk merren në të ardhurat, është jashtëzakonisht i lartë. 67% e ti humbet ose vjedhet nga keq menaxhimi ose 183 milion metër kub. Pra, vendi ka një prodhim tepër të lartë të ujit në krahasim me nevojat e qytetarëve apo të konsumatorëve tan. Janë 272 milion metër kub në vit prodhim nga 175 milion metër kub që ka nevoj vëndi dhe që ka nevoj qytetar dhe konsumatorët. Dhe pavarësisht nga shumët e jashtëzakonshme që janë investuar nga qeveria, nga pushteti vendor 100% i rilindjes, shumica këtyre parave kanë përfunduar në xhepat e mëdhenj të korrupsionit të qeverisë qendrore dhe asaj vendore, ose janë hedhur në kanal, pra kanë shkuar dëm për shkak të keq menaxhimit apo të politizimit të ekstrem të drejtimit të tyre.